çollovi e madhe në qendër të Prishtinës. Me sirena të ambulancës u përcjell mbrëmja së pramtës afër lokalit Bon Vivant në kryeqytet. Kret kjo për shkak të një mosmarrveshje me spalve, ku mbetën të lënduar 21 persona, ndërta një i vdekur nga gjuajtjet me armë. I dyshuari kryesor për gjithë ngjarjen është Dugagjin Nikolaj, i njohur me nofkën Duka. Sipas raportimeve në kërkim të Dukës, nuk është vetëm policia e Kosovës. Për post përfshirjes në përleqen e mbrëmshme, Duka ka të kaluar kriminale edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai është njëri prej shqiptarve më të kërkuar nga FBI. Sipas Byros Federale të Hetimeve, Nikolaj dyshohet të jetë i përfshirë në blerjen e sasive të mëdha të marijuanës nga Kanada dhe shpërndarjen e saj në zonën e New Yorkut, e edhe thuhet të jetë pjesëtar i organizatës kriminale Krasniqi Organization, të dyshuar për trafikim droge dhe vrasje. Urdhër aresti për Dukën është lëshuar në maj të vitit 2010 nën akuzat për shpërndarje të lëndëve narkotike. Duka ishte i shoqëruar mbrëm me Kastriot Ramadanin, që mbeti i vrarë si pasojë plagëve të marra nga arma e zjarrit. Andi Pajaziti, i njohur me nofkën Italiani, dyshohet se është një ndër persona që u plagos në këtë zëng. Edhe ky emër duket se është i njohur për organet e drejtësisë. I njëjti ishte përfshirë edhe më herët në plagosjet në klubin e natës Duplex. Në vitin 2019, nga të shtanat me armë zjarri në klubin e fjalë, të plagosur kishin mbetur 4 persona. Dy javë më vonë, ai ishte arrestuar nga policia, por që më vonë u lirua. Më vonë Italiani u përfshi edhe në një rast tjetër. Më 26 tator 2020, ai u arrestua nga policia në ndyshimet për përfshirje në një konflikt me Hamdi Novo Bërdalion.